Ne refuzojmë për arsye që tashmë i keni të qarta qëndrimet e Lidhjes Demokratike të Kosovës, gjuha cilën e kanë përdorur gjatë 4 viteve so kanë udhëheq ndaj Lidhjes Demokratike të Kosovës, ndaj elektoratit të Lidhjes Demokratike të Kosovës, gjuha që e kanë përdorur gjatë fushatës zgjedhore, e fatkeqësisht edhe pas fushatës zgjedhore, ku kryeministri Kurti i qua 171.000 votuesit e Lidhjes Demokratike të Kosovës hajvanat, natyrisht si pret që përfaqësuesit e atij elektorati kanë me ta votu ty kryetarin e kuvendit. E ishte kjo arsyeja e sinqert e Abdi Xhikut për ta refuzuar takimin konsultativ, ftesën në fakt për takim konsultativ të Kurtit? Absolutisht po, Lidhja Demokratike e Kosovës gjithmonë ka qenë dhe është parti institucionaliste, nuk është asnjëherë për bllokimin e institucioneve, mirë po është e parësyeshme dhe pa logjikshme që ne të bëhemi pjesë e diskutimit me dikën që mendon për elektoratin tënd që është hajvanat. Por a është me të vërtetë institucionaliste ku refuzon kategorikisht propozimin? Absolutisht po. Prapë po e them, askush nuk shkon, askush racional nuk është dashur me shku me bisedu me zotrin Kurti përderisa ai ka përdorur termat mafyse dhe linçuese dhe gjatë këtij fushatës zgjedhore, po edhe gjatë 4 viteve so ka qeverisë lëvizjave të vendosje. Kështu që është e natyrshme që Lidhja Demokratike e Kosovës nuk i shkon në takim. Tash duhemi me mësu me një LDK e cila i mban fjalët edhe gjatë fushatës, edhe para fushatës, edhe gjatë fushatës, edhe pas fushatës. Ne kemi thënë që në asnjë mënyrë nuk bashkëqeverisim me lëvizjeve të vendosje, kështu që ne jemi në rregull, pasi që vetëm se po e trasojmë atë që e kemi thënë edhe para fushatës, edhe në fushatë, edhe pas fushatës. Çfarë po kërkon LDK për ta zhbllokuar kuvendin? Lëvizjave të vendosje do të me zhblloku kuvendin, ne jemi partia e tretë sipas zgjedhjeve të 9 shkurt, sipas rezultateve të zgjedhjeve të 9 shkurt, ne jemi partia e tretë, kështu që partisë së parë i takon zhbllokimi i institucioneve dhe i takon bërja e tentimi i parë për me bë qeverinë. E pse po e hekni kështu guri barrën e përgjegjësisë, sepse edhe ju jeni të votuar nga qytetarët e Kosovës. Ata nuk e meritojnë ndoshta që gjithmonë përsëritet kjo seanca çdo 40 tetor. Nuk e heqim ne, e heq Kushtetuta e Republikës Kosovës, pasi që Kushtetuta e Republikës Kosovës e thotë qartë me vendimet e gjykatës që tentimin e parë e ka partia e parë, kështu që ata po thonë që i kemi numrat, le të dalin, le të thonë që nuk i kemi numrat për me zgjedhje. E nëse vetë vendosi liron rrugë?